Nga Bregdeti i Alës, ku mori pjesë në hapjen e kampingut të Lëriz, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, vlerësoi të rinë të partisë së tij për punën në zgjedhjet e qershorit, por edhe për rezultatin arritur, kryesisht në qytetet e mëdha. Rezultati më i shkëlqyer padyshim që arrit në qytetet më të mëdha të Shqipërisë, fal punës së Lëriz, dhe sidomos në Tiranë, ku padyshim Lëria ishte ajo që e drejtoi pothuajse gjithë fushatën. Ashtu si kur se drejtoj edhe gjithë listën e kandidatëve tanë dhe besoj që është një fakt jashtëzakonshëm që nuk ndodh as gjikundi tjetër, vetëm në Lëvizjen Socialiste për Integrim. I shoqëruar dhe nga ambasador të huaj të akredituar në vendin tonë, por edhe nga deputetët e SEI-s, kryeparlamentari Meta thes se të rinjt bëjnë ndryshimin në politik, por edhe vendimarrje. Shqipëria është e të rinjve dhe kjo do të thotë një ndryshim më i madh në politik, në vendimarrje, në favor të mëtrinve. Sepse sfidat që ka vendi do të vazhdojnë të jenë të vështira. Kampingu i Lëriz në Jalë është një aktivitet që organizohet për të 7-in vit në radhë, ku marrin pjesë qindra të rinj nga i gjithë vendi, simpatizantë, por edhe anëtarë të forumit rinor të Lëriz.